Tash, unë në parim nuk i komentoj deklaratat e ambasadorëve të partnerëve tanë, ndërkëndor është çështje edhe drejtë e tyre dhe duhet t'i respektojmë, punë kam pas takime. Edhe me ambasadorët e Kuindit, dhe ju e dini për këtë, kam bërë publik, edhe i kam taku të gjithë ambasadorët e BE-s për t'i adresu shqetësimet që ata kanë lidhur me këtë vendim që kemi marrë në qeveri. Beso ju e keni pa atë vendim, në pikën e parë ai vendim është jo kushtetus, sepse i kërkon prokurorisë që të ndërtoj strukturat saktuara për luftimin e krimit edhe të korupcionit. Ne tani kemi një plan qartë se si do të lëvizim në këtë drejtim. E para, cilën unë e kam prezentuar për partnerëve tanë ndërkombëtar, është që puna e task forces do të vazhdoj e pa prekur. Ashtu si kanë punu deri me tash, në gjitha çështjet që kanë punu deri me tash, do të vazhdojnë të punojnë. E dyta, jemi dakorduar që ne të punojmë organogramin e ri të policisë Kosovës, përputhje me ligjin, sepse vendimi i vitit 2010, është marrë me një kontekst krejt tjetër ligjor në Kosovë, kur i është dhënë detyra edhe e Uleksit, dhe Uleksi nuk e ka më atë mandat, dhe tani e kemi ligjin e ri të policisë, pra organogrami i ri i policisë së Kosovës përputhje me ligjin, dhe treta, drejtori policisë do të shkëmbej letra me krye prokurorin e prokurorisë speciale të Kosovës për t'i trajtuar të gjitha çështjet që deri më tash i ka pas task forca speciale. Pra askush nuk duhet të ketë frikë nga i vendimi qeverisë. Duhet të kenë frikë vetëm ata që kanë frikë që ne do t'ju shkojmë gjërave deri në fund sa i përket vendosjes së lishmërisë.